Armand Duka zgjidhet për të pestën herë radhas si presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit. Rivali i tij Bashkimfino akuza për parregullsi betejë në gjykatë. Gjykata e krimeve të rënda lë në burgir zyrtarët e lartë të drejtorisë së rrugëve akuzohen për abuzime me tenderat e autostradës Tiranë-Elbasan. Qeveria miraton vettingu në radhët e policisë, rreth 13.000 efektiv do të verifikohen për pastërtinë e figurës. Ministria e Brendshme jashtë procesit. Policia italiane sekuestron 800 kg hashash që vinte nga Shqipëria. 15 persona arrestohen gjatë operacionit droga shpërndaj në Itali me kamion. Një shoqat gjermane kërkon nga qeveria të mos lejojë ndërtimin e aeroportit të Vlorës në zonën e Akërnisë. Ekspertët shpjegojnë se projekti nuk e dëmton mjedisin. Mirdita, zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 për t'ju njohur me zhvillimet më kryesore të ditës, ku sigurisht kur e fjalë ka qenë zgjedhja në Federatën Shqiptare të Futbollit. Armand Duka zgjedhur sot për të pestën herë radhas si presidenti i FSHF-s. Ai mundi rivalin e tij Bashkimfino në raundin e dytë duke marrë 38 vota. Betejë është zhvilluar në Durrës. Ne do të lidhemi tani direkt me gazetarin tonë Ervin Nikolla, i cili ndodhet atje për të ndjekur të gjithë procesin. Përshëndetje Ervin. Përshëndetje. Cila është atmosfera tashmë në Durrës pasi është mësuar fituesi dhe presidenti i ardhshëm i Federatës Shqiptare të Futbollit, i cili është Armand Duka për të pestën herë radhasi? Tani, atmosfera, gjërat kanë rënë qetësi tani, rreth përpara 60 minutash, ndërsa diçka më tepër u kuptua se kush do të ishte fituesi i këtyre zgjedhjeve në Federatën Shqiptare të Futbollit me 38 vota pro dhe 24 kundër tij. Armand Duka për herë të pestë rizgjidhet president i Federatës Shqiptare të Futbollit. Bashkimfino nuk ka shkuar dot përtej 24 votave në raundin e dytë. Kujtojmë që në raundin e parë pati 39 vota në favor të Dukës dhe 22 në favor të Finos. Në të dytin Armand Duka e pati shumë më të thjeshtë të fitonte, mjaftonin 33 vota, mori 38 dhe tashmë përgatitet për një mandat të pestë historik për të në krye të Federatës Shqiptare të Futbollit. Ervin, çfarë është duke bërë në këto momente Duka dhe Fino? Janë aty? Bashkimfino është larguar me njerë pas verdiktit. Ai ka folur për mediat. Ai ka thënë se do të çojë çështjen në gjykat, në prokurori dhe në gjykat, madje nëse është e nevojshme, do ta çojë këtë çështje deri në KAS, në gjykatën e arbitrazhit sportiv. Ai nuk njeh votat e 12 shoqatave dhe përveç tyre, Fino ka folur për 14 vota që sipas tij janë të pavlefshme, ku përfshihen dhe disa klube futbolli që sipas Finos janë fiktive. Ato në fakt nuk ekzistojnë, por vinë dhe votojnë në Asamblenë Zgjedhore të Federatës Shqiptare të Futbollit. Në anën tjetër, ajo që është më e rëndësishme përtej Dukës që ka bërë premtimet e tij për përmirësim, për ecje përpara të futbollit, për korrigjim të gjithçka e negative zbuloi edhe kundërshtari i tij. Ajo që është e rëndësishme është çka ka thënë UEFA. Dhe zëvendës presidenti i UEFA-s Kamiden i njohu këtë zgjedhje. Ai foli për zgjedhje demokratike, foli për vot të dhënë nga delegat të ligjshëm, nuk i quajti në asnjë moment të paligjshëm. Ai në anën tjetër tha se gara i bën mirë zhvillimit të futbollit dhe se edhe ata cilët e humbën garën janë plotësisht të lirë të ndihmojnë dhe të kontribuojnë në të mirën e futbollit shqiptar. Por, zëvendës presidenti i UEFA-s ka përgëzuar Armand Dukën për këtë mandat të pestë. Ai tha se ky njeri ka 16 vite që i dedikon jetën e tij futbollit, ndaj e përgëzojmë dhe për këtë mandat të pestë. Ndaj, përtej çdo mase, përtej çdo zhvillimi që mund të ketë pas këtyre zgjedhjeve, kam idenë se do të jetë UEFA dhe FIFA ato që japin verdiktin final. Por, me atë që zëvendës presidenti tha, besoj se nuk do të ketë ndryshime pavarësisht vendimeve të gjykatave shqiptare. Ervin, ti je një njohës shumë i mirë i futbollit, kryesisht atij shqiptar. Është folur shumë në fakt në këtë periudhë për garën, sa e drejtë është ajo, sa transparente do të jetë, sa i përcaktuar është fituesi i kësaj gare. Mund të themi se ishte i paracaktuar fituesi, dihej që Duka do të rizgjidhej për një mandat të pestë, ndoshta edhe mosdhënia e mandatit, moslënia e mandatit nga Bashkimfino e bënte pak më të qartë situatën? Bashkimfino nuk e la mandatin e tij të deputetit, kjo është zgjidhja e tij. Nuk ishte një garë e paracaktuar, ishte një garë mes jo të barabartësh. Në çfarë
e them, në çfarë kuadër e them këtë? Armand Duka ka 16 vite në krye të futbollit shqiptar. Bashkim Fino gjatë këtyre 16 viteve i është përkushtuar vetëm politikës. Dhe futbolli është një botë më vete. Futbolli është një botë e cila do kohën e vet të zbulohet dhe për sa kohë perandoria e Armando Dukës është përzgjatur, ka jetuar dhe ka arritur sukseset dhe më sukseset e veta. Gjatë këtyre 16 viteve, sfidanti duhet ishte te jeti fort, super i fort, që të mund të sfidonte Dukën. Nuk mund të them se ishte një garë e paracaktuar, padyshim që Bashkim Fino ka të gjithë të drejtën e tij të kontestoj vendimin e këtyre zgjedhjeve apo të çojë në gjykatë dhe në prokurori federatën për gjithçka që i duket anormale. Por duhet thënë që kuptohet, Armand Duka nisej si favorit në këtë garë. Si ndikoi rivali i tretë në këtë garë? Pati ai një lloj ndikimi? Rivali i tretë? Po. Me gjithë respektin për zotin Hala, mendoj që ishte jashtë kësaj gare. Ishte jashtë kësaj gare, jo sepse ai nuk ka virtytet e nevojshme për të garuar për kreun e Federatës Shqiptare të Futbollit. Por kjo ishte një garë mes Armand Dukës dhe Bashkim Finos. I treti duke i tepërt, edhe për shkak të pastaj të sqaroj diçka. Mediat gjithmonë arrin të kapin cila është situata. Mediat e din kush do të jenë dy rivalët për garë. Madje Hala sot ka folur dhe për një fakt shumë të thjeshtë. Televizionat, pjesa më e madhe e tyre kanë injoruar dhe ai nuk është se ka mundur të shpalos projektin e tij. Ishte një i tretë në një garë mes dy super fuqish, do t'i quaja, nëse marrim Armand Dukën dhe Bashkim Finon. Ishte një i tretë shumë i urtë për të qenë pjesë e kësaj gare. Ndoshta nuk e njeh sa duhet realitetin e futbollit shqiptar, atje ku për të hyrë duhet mbështetje shumë e fortë. Nuk po flas për politikën këtu, por po flas për politikat në përgjithësi, të cilat ndikojnë jetën tonë të përditshme. Nuk ka lidhje politika ajo që u akuzua se me cilën në thonjë sa po abuzonte Bashkim Fino. Nuk është kjo lidhja, por duhet mbështetje e jashtëzakonshme për të qenë pjesë e kësaj gare, sidomos në momentin që sfidon dikë që ka 16 vite në krye të futbollit shqiptar dhe që shumë pak vite më parë arriti ta çojë kombëtaren në Francë. Ervin, do të ftoja të qëndrojmë së bashku për të ndjekur kronikën ku kemi dhe deklaratën e Dukës me njëherë pas fitores dhe do të qëndrojmë sërish së bashku në lidhje për të komentuar këtë ngjarje të rëndësishme në fakt të futbollit shqiptar. Kandidat fitues shpallet zoti Armand Duka me 38 vota në favor. Ju urojmë suksese presidentit. Armand Duka është rizgjedhur presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit, por mandatin e tij të pestë zoti Duka e mori pas raundit të dytë zgjedhore e nevojshme për të zgjedhur kreun e ri të institucionit futbollit. Kjo garë nuk ishte si herët e tjera, por rezultoi shumë e vështirë për Dukën që kishte 16 vjet në krye të futbollit. Në raundin e parë të zgjedhjeve në asamble askush nuk rezultoi fitues kur kërkoheshin 2/3 e votave ose 44 vota. Armand Duka mori 39, Bashkim Fino 22. Kandidati i tretë ish gjyqtari Shpëtim Hala 0 vota duke u skualifikuar, ndërsa 4 vota rezultuan pavlefshme. Palët ju drejtuan raundit të dytë ku duheshin 50% votave plus 1. Në këtë raund Armand Duka rezultoi fitues me 38 vota duke lënë prapa Bashkim Finon me 24 vota, ndërsa 3 vota u shpallën të pavlefshme. Menjëherë pas shpalljes fituesit, Bashkim Fino paralajmëroi se procesi ishte i parregullt me listat e delegatëve, duke deklaruar se do të ankimojë jo vetëm të ashtëquetura 12 shoqatat fantazëm, por edhe disa skuadra me të drejtë vote, por që nuk marrin pjesë në aktivitete. Po të mos ishin 12 shoqatat dhe këto 5-6 klube të cilat janë vendosur në mënyrë ilegale nga pjesëtarët nga administrata e federatës, natyrisht do ishte një garë më fair play, do ishte një garë më fort dhe pastaj do shikonim se kush do ishte platforma më mirë. Ne do të respektojmë gjykatat shqiptare dhe pastaj do të vazhdojmë dhe mëtej, jo vetëm në KAS, por edhe në FIFA. Nga ana tjetër, fituesi për herë të pestë në krye të institucionit të futbollit, Armand Duka ju kundërpërgjigj se nuk është tryp gjykues, por presidenti i zgjedhur dhe se do të korrigjojë ato gabime për të cilat është kritikuar. Në përfundim të zgjedhjeve, zëvendës presidenti UEFA-s Grigori Surkis e cilësoi procesin të rregullt dhe theksoi se nuk ka humbus nga kjo garë, duke i bërë thirrje edhe Bashkim Finos ta ndihmojë futbollin shqiptar nga pozitat që ai ka. Asambleja zgjedhore e FSHF zgjodhi edhe komitetin e ri drejtues, u bëjnë pjesë presidenti, 2 zëvendës president dhe 8 antar. Lulzim Meçi.
Do të lidhemi sërish me Ervin Nikollon, i cili ndodhet në Durrës për të ndjekur procesin e zgjedhjes së kreut të Federatës Shqiptare të Futbollit, aty kur zgjedhur Armando Duka. Ervin, betejë është zhvilluar në Durrës, sa asnjë anse ka qenë kjo fushë për rivalët dhe a ka pasur një lloj ndikimi? Nuk besoj se ka ndikim, nuk besoj se ndikon fakti që asambleja zhvillohet në Durrës. Asamblet janë zhvilluar shpeshherë në Durrës. Nuk ka lidhje kjo. Të paktën ky është mendimi im personal. Nuk është se këtu po duelohet me top edhe po luhet në fushë kundërshtare. Gjithsesi, edhe një herë dua të theksoj që secili ka drejt në vetë ta mendojë. Është konsideruar si fushë e Dukës prandaj. Por nuk besoj se është fusha e Dukës. Nuk besoj se është kështu, sepse tek e fundit, siç e thash, asamble këtu jo zgjedhore apo dhe të zakonshme janë zhvilluar gjithmonë. Gjithsesi, nuk e shoh në këtë mënyrë. Çfarë presim nga Duka në këtë mandat të 5? Armand Duka ka arritur fitoren më të ngushtë në historinë e tij si president i Federatës Shqiptare të Futbollit dhe këmbanat kanë rënë dhe Armand Duka e di se pas 4 vitesh gara mund të jetë shumë më e fortë se kaq dhe mund të ketë kandidat edhe më të fortë se kaq. Ai e ka thënë vetë, do të përpiqet të korrigjojë gjithçka që është bërë gabim gjatë qeverisjes së tij në Federatën Shqiptare të Futbollit, madje do të përpiqet të korrigjojë dhe ato të meta, të cilat ja vurin në dukje Bashkim Fino. Duka ka qenë një zëri, ka qenë në njëjtën linjë me zënës presidentin e UEFA-s sa i takon kësaj pjese. Ervin, unë të falenderoj për informacionet e transmetuara në këtë lidhje direkte dhe të uroj punë të mbarë në vijim. Gjithashtu. Armand Duka ka drejtuar Federatën Shqiptare të Futbollit për 16 vjet me radhë. Gjatë karrierës së tij ai është përplasur edhe me politikën. Dikur një institucion krejtësisht i harruar, sot një post shumë i lakmuar. Bëhet fjalë për presidencën e Federatës Shqiptare të Futbollit, që drejtohet prej 16 vitesh nga Armando Duka. Njeriu që vinte nga bota e biznesit sfidoi në vitin 2002 një emër të njohur të futbollit me Di Bushati, i cili në atë kohë drejtonte stadiumin Qemal Stafa. Pasuesi i Miço Papadopoulit u zgjidh pas balotazhit vetëm në raundin e dytë zgjedhor, teksa në mbështetje të Armando Dukës u pozicionuan hapur emra të tillë si ish presidenti i vllaznisë Miftar Çela, si dhe Suleman Starova. Por bashkë me punën për ringritjen dhe riorganizimin e këtij institucioni, të qendrit në krye të qeverisë së futbollit i dha mundësi Armando Dukës të krijojë lidhjet e duhura me anëtarët e familjes së madhe të futbollit shqiptar, dhe kjo i dha mundësinë atij që të fitonte pa probleme edhe një mandat të dytë në vitin 2006, teksa arriti të marrë 51 vota, diferencë e madhe nga Edmond Haxhiaj, i cili mori 16 vota, ndërsa Salvador Kaçaj vetëm 1 votë. Megjithatë, ndryshe nga zgjedhjet e vitit 2002, këtë herë fushata zgjedhore, punimet e asamblesë dhe procesi i votimit u shoqëruan me tension dhe akuza për manipulim dhe presione ndaj delegatëve. Duka akuzoi në atë kohë kryeministrin Berisha se ishte përfshirë në proces, duke cënuar jo vetëm garën, por edhe duke rrezikuar kështu përjashtimin e Shqipërisë nga pjesëmarrjet në kompeticionet ndërkombëtare, pasi UEFA nuk pranonte kursesin ndërhyrjen e politikës në pavarësinë e FSHF-s. Atmosfera ishte e tillë plot polemika dhe akuza edhe në vitin 2010, kur Armando Duka kërkoi një mandat të tretë dhe i arriti qëllimit, edhe pse përballë në letër kishte 2 rival me emër në fushën e tyre, Refika Lili, presidenti i ekipit të Tiranës, dhe Rudi Vata, ish lojtari i famshëm i kombëtares Kuqezi. Pavarësisht akuzave që këta 2 kandidatë lëshuan drejt Dukës për presionin ndaj klubeve me të drejtë vote në asamble, në fund të procesit Vata i dha dorën të rimandatuarit Armando Duka, i cili mori 49 vota nga 65 në total. Refika Lili mori 15 vota, ndërsa vetë Rudi Vata mori 1 votë. Megjithse shpesh thuhet se posti drejtues në një institucion të konsumon me kalimin e viteve, me Armando Dukën ka ndodhur krejt e kundërta, pasi në vitin 2014 ai kandidoi për një mandat të 4, ku nuk pati asnjë rival dhe u rikonfirmua në krye të FSHF-s me 64 vota pro. Pas 16 vitesh dhe 4 mandatesh, me ulje ngritje, suksese dhe akuza, Armando Duka është një nga drejtuesit më jetë gjatë në krye të një institucioni në Shqipëri që pas rënies së komunizmit. Do të ndryshojmë temën e informacioneve tona. Ish drejtori i përgjithshëm i rrugëve Dashamir Xhika dhe 2 vartësit e tij, Aksel Çurduka dhe Alben Salite, u lanë në burg nga krimet e rënda. Gjykata vlerësoi provat e prokurorisë për shkeljet me tenderat e autostradës Tiranë-Elbasan dhe i la zyrtarët në qeli deri në fund të hetimeve. Gjykata e krimeve të rënda la në burg ish kreun e autoritetit të rrugëve Dashamir Xhika dhe 2 vartësit e tij, Aksel Çurduka dhe Alben Salite. Seanca gjyqësore u zhvillua me dyert të mbyllura, ndërsa 3 ish zyrtarët u njohën me masën e sigurisë. Mësohet se gjatë seancës ata nuk thanë asnjë fjalë,
ndërsa gjyqtarja Iliriana Oldashi nuk mori parasysh as garancim pasurore të ofruar nga njëri prej të arrestuarve Alban Salite. Të tre ish-zyrtarët dyshohen për korrupsion dhe shpërdorim detyre me fondet dhe projektet për rrugën Tiranë-Elbasan, me një dëm që prokuroria e përllogarit në $80 milion. Nga ana tjetër, ndaj shkreut të autoritetit rrugor Dashamir Gjika ka një mas arrest me burg dhe nga gjykata e Elbasanit lidhur me projektin e rrugës Elbasan-Gjinar. Shkeljet u kallëzuan nga kontrolli i lartë i shtetit në vitin 2016 për keqmenaxhim të projektit, ndërsa prokuroria e krimeve të rënda po verifikon dhe rolin e ish-ministrit të transporteve Edmond Agjinasto. Qeveria i ndezi dritën jeshile vettingut në radhët e policisë dhe vendosministri i brendshëm Julian Hodaj tha se të gjithë efektivët do të verifikohen për të pastruar radhët e tyre nga të korruptuarit. Ministria ndërkohë nuk do të jetë pjesë e procesit për të mos cënuar besueshmërinë e tij. Këshilli i ministrave miratoi projektligjin për vettingun në polici, ndërsa procesi parashikon vlerësimin e rreth 13.000 punonjësve të uniformave blu. Në një deklarat për mediat zëvendës ministri i brendshëm Julian Hodaj tha se procesi nuk ka si synim vetëm largimin e efektivëve të korruptuar. Padyshim, pastrimi i radhëve është i rëndësishëm në kushtet kur brenda tyre ka element të prekur nga krimi, korrupsioni apo të paaftë. Gjithsesi, aspekti më i rëndësishëm i kësaj nisme është një tjetër. Është promovimi atyre që janë të ndershëm, të aftë dhe të përkushtuar. Është çlirimi i energjive pozitive sot disi të fjetura tek pjesa e shëndosh e këtyre institucioneve. Për të qenë sa më të paanshëm, Hodaj tha se Ministria e Brendshme nuk do të jetë e përfshirë në proces. Ministria e Brendshme nuk do të jetë pjesë e vlerësimit të procesit për të garantuar pavarësinë, paanshmërinë dhe besueshmërinë e tij përkundrejt vetë punonjësve dhe publikut. Përsa i përket vlerësimit të punonjësve të policisë, do të ndiqet modeli i përzier, ku gradat e larta vlerësohen nga komisionet të pavarura me punonjës të rekrutuar nga jashtë, ndërsa në nivelet e tjera komisionet integrohen me punonjës që e kanë kaluar me sukses vlerësimin. Gjithashtu partnerët ndërkombëtar të policisë do të kenë rol monitorues. Prokuroria e përgjithshme Arta Marku thotë se do të ketë hetime intensive për dosjet e personave me rekorde kriminale dhe pasurinë e tyre. Shefi i organit qendror të akuzës ishte në Elbasan ku mori pjesë në analizën e prokurorisë. Arta Marku tha se ky qytet mbetet një pikë nxehtë dhe për shkak të ekzistencës së grupeve kriminale që janë përplasur shpesh me njëri tjetrin. Prokuroria e përgjithshme kërkoi thellimin e bashkëpunimit mes përfaqësuesve të organit akuzës dhe të policisë së shtetit në luftën e përbashkët kundër krimit. Marku kërkoi intensifikim të punës veçanërisht në çështjet e mbetura pesull. 800 kg hashash i sekuestruar dhe 15 arrestuar. Ky është bilanci një operacioni të finalizuar nga policia italiane në disa komuna. Pasi mbërrinte nga Shqipëria në portin e Brindisit, droga shpërndahej më pas në destinacione me kamion. Policia italiane sekuestroi një ngarkesë të madhe droge që vinte nga Shqipëria. Në një operacion blitz, mëngjesin e së mërkurës, u arrestuan 15 persona në komunat e Brindisit, Fasanos, Orjas dhe Katanias. Të arrestuarit të gjithë shtetas italian përballen me një seri akuzash, mes tyre trafik droge, grabitje si dhe mbajtje të armëve pa leje. Gjatë ndërhyrjes së policisë u bllokuan gjithsej 800 kg hashash. Hetimet nisën në muajin shkurt të vitit 2017 dhe përfunduan me identifikimin e 2 grupeve që trafikonin drogën nga Shqipëria. Droga arrinte në portin e Brindizit dhe pastaj transportohej me një kamion në vende të tjera të Italisë, ku dhe niste shpërndarja. Një i burgosur i dënuar për veprën penale të përndjekjes u arratis së pak minuta para se të paraqitej në sallën e gjyqit. Ai është Sajmir Ahmeti, 24 vjeç. Sipas policisë, i riu u largua nga tualeti i gjykatës teksa kërkoi të dilte nga salla e gjyqit për nevojat personale. Ngjarja ndodhi në mënyrë të menjëhershme, ndërsa forcat të shumta policore ngritën postobllogje në të gjithë qytetin. Ndërkohë gjykata i komunikoi në mungesë masën e arrestit me burg, masë të cilën i riu e kishte apeluar. Ndërkohë pas disa orësh 24 vjeçari u kap në zonën e Kalas. Ai ndodhej prapa hekurave për përndjekjen e vajzës me të cilën kishte bashkëtuar. Presidenti Hashim Thaçi është gënjur nga strategjia e zgjerimit të BE-s. Unioni nuk ofroi qartësi për rrugtimin e Kosovës, vendi duhet të dalë nga izolimi.
Turbina teatri më i ri në kryeqytet po merr formën përfundimtare. Kryeministri Rama poston videon që tregon transformimin e plotë ndërtesës së vjetër. Një shoqat gjermane I kërkon kryeministrit Rama të mos lejojë ndërtimin e aeroportit të Vlorës në zonën e Akërnis. Përmes një letre ajo ngre shqetësimin për dëmtimin e habitatit të shpendëve. Për drejtori I Agjencisë së Zonave të Mbrojtura, Zamir Dedej shpjegon se vepra nuk cënon mjedisin dhe larmishmërinë e nartës. Pasi parlamenti dha dritën jeshile nisjes së negociatave për ndërtimin e aeroportit të Vlorës, I cili është parashikuar të ndërtohet në zonën e Akërnis, shoqata gjermane Euronator I ka dërguar një letër kryeministrit Edi Rama. Në letrën e nënshkruar nga drejtori ekzekutiv Gabriel Schwarderer, I kërkohet kreut të qeverisë që aeroporti të mos ndërtohet në këtë zonë, pasi ajo është pjesë e hapësirave të mbrojtura të Shqipërisë si habitati njësër shpendësh. Në fakt, sistemi ligatinor Viosnart, peizazhi ujor dhe toksor është shpallur si zonë e mbrojtur që në vitin 2004 dhe vendi ku është parashikuar të ndërtohet aeroporti është pjesë e zonës C. Por drejtorin e Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura Zamir Dedej, zona ku është parashikuar ndërtimi I aeroportit nuk prek habitatin e shpendëve. Qënia në një zonë ku nuk ka si thua larmi të madhe biologjike dhe prani shpendësh dhe speciesh të cilat mund të rrezikohen nga pranimi I aeroportit, mendoj që e bën më të thjeshtë vendimarrjen. Dedej propozon që kjo zonë të hiqet. Një proces ky që tashmë ka nisur për shumë zona të mbrojtura në vend. Është më mirë që ne ta heqim nga zona e mbrojtur sepse edhe në kontekstin mjedisor nuk besoj se do bëjmë një gabim. Kjo bëhet me një vendim qeverie. Por ne në paralel do të themi që Ministria e Mjedisë ka filluar të shikojë të gjithë zonat e mbrojtura, pra hartën e zonave mbrojtura, në të cilën ne kemi bërë zgjerimet e nevojshme dhe zvoglimet ku ka pasur nevojë. Peizazhi mbrojtur Viosnart është tepër interesant, por nga ana tjetër ka ngelur si një oazë pa shumë interes zhvillimi. Zonat e mbrojtura nuk janë zona ushtarake, janë zona që kërkojnë të ketë dëzhvillim. Por gjithsesi Zamir Dedej thekson se kur të paraqitet projekti I cili do të marrë lejen e impaktit në mjedis, do diskutohen të gjitha detajet për të eliminuar dëmtimin që mund të shkaktohet shpendëve në lagunën e lartës. Heqja e lejeve dhe licencave të panevojshme për bizneset është në qendër të operacionit anti-tepsi të shpallur nga kryeministri Rama. Shefi I qeverisë tha se reforma do të ulë nivelin e korrupsionit dhe do të ndëshkojë abuzuesit. Kryeministri Edi Rama ka prezantuar operacionin e quajtur anti-tepsi, një fjalë kjo që ka dominuar në fushatën për zgjedhjet parlamentare me qëllim shmangjen e punësimeve partijake. Në qendër të këtij operacioni është shkurtimi I lejeve dhe licencave të panevojshme për biznesin dhe qytetarët si një formë për të reduktuar korrupsionin e zyrtarëve. Në fjalën e tij Rama paralajmëroi se ilaçi I dur është zbatimi I reformës në drejtësi. Është një reformë anti-tepsi e mirëfillt. Shumë kush që vazhdon dhe kërkon një punë shteti, nuk e kërkon për të shërbyer shtetit, po e kërkon me idenë e rehatisë dhe të mundësisë për të zgjatur duart në drejtim të xhepit të qytetarëve dhe sipërmarrjes. Nëse flasim për korrupsionin që shqetëson qytetarët, kemi nga një anë korrupsionin e lartë për cilin reforma në drejtësi është ilaçi I dur, vettingu është ilaçi I dur dhe ndëshkimet që do të pasojnë janë ilaçi I dur. Sipas kryeministrit, volumi I lejeve që duhet të nxjerrë administrata është shumë I lartë, duke krijuar kosto të panevojshme për qytetarët. Vetëm me çfarë kemi konstatuar deri tani, ne shkurtojmë 1360 vjet pritje në një vit vetëm, që do të thotë se shkurtohet në mënyrë drastike numri I ndërveprimeve mes qytetarit dhe shtetit, mes shtetit dhe sipërmarrjes, duke shkurtuar duart e shtetit në jetën dhe në xhepin e qytetarëve dhe të sipërmarrjes. Në këtë mandat të dytë të qeverisë, fokusi kryesor është reforma e deregullimit, shmangja në maksimum e burokracive të administratës publike. Ardi Veliu, drejtori I përgjithshëm I Policisë së Shtetit, firmosi komandimin e Dimitra Qeziu si drejtori të Policisë së Tiranës pas lirimit të Veliut dhe marrjes së detyrës
Së kreu të policisë së shtetit, drejtoria e policisë së Tiranës ishte pa drejtues. Ndërkohë, mësohet se komandimi u bë deri në emërimin e një drejtuesi të ri në policinë e kryeqytetit. Dimitra Gjëziu ka mbajtur detyrën e së vendës drejtorit për rendin publik në Tiranë, ndërsa ka mbi 20 vite karrierë në radhët e uniformave blu. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi nuk e ka fshehur zhgënjimin pas prezantimit të strategjisë së zgjerimit të Bashkimit Evropian për vendet e Ballkanit Perëndimor. Kreu i shtetit është shprehur se strategjia ka dështuar të ofrojë qartësi për rrugtimin e Kosovës në BE. Në një postim në rrjetin social Facebook, Thaçi ka theksuar se kjo qasje jo e drejtë e Kosovës është pasojë e mosnjohjes nga 5 shtetet anëtare të BE-s. Kosova nuk do të shtytet në dëshpërim, ka shtuar presidenti Thaçi, por duhet të kalojë urgjentisht gjendjen e izolimit, të duke ratifikuar marrëveshjen për vijën kufitare me Malin e Zi, si dhe të përmbyll procesin e dialogut me Serbinë. Arrihet marrëveshja për qeverinë në Gjermani dhe Angela Merkel është gati të marrë mandatin e 4 si kancelare, megjithatë do të pritet edhe votimi bazës së socialdemokratëve për të hapur rrugë koalicionit të ri. Pas debateve të zgjatura, grupimit CDU, CSU dhe Partia Socialdemokrate arritën kompromisin për krijimin e qeverisë së re gjermane. Angela Merkel është gati të marrë mandatin e 4 në një koalicion të ri me bazë të gjerë, por kjo do të ndodhë vetëm nëse baza socialdemokrate e voton marrëveshjen. Socialdemokratët do të marrin 3 poste të rëndësishme ministrore, atë të Ministrisë së Jashtme, Ministrinë e Financave, që deri më tani e kanë drejtuar konservatorët, dhe atë të punës, ndërsa Kristian Socialët do të marrin Ministrinë e Brendshme, ku ministër pritet të bëhet kreu i partisë, Horst Seehofer, ndërsa konservatorët e CDU do të marrin përsipër Ministrinë e Ekonomisë dhe atë të Mbrojtjes. Megjithatë, socialdemokratët nuk janë shprehur shumë entuziast për koalicionin e ri. Teatri Turbina po merr çdo ditë më shumë pamje në plot. Kryeministri Edi Rama zgjodhi të postojë në rrjetet sociale një video ku shfaqen momentet e punimeve në godinën që më parë ishte vetëm një grumbull rënojash. Për një kohë të gjatë, ky vend u shndërrua në një godinë të braktisur, funksioni vetëm i së cilës ishte të mbronte makinat nga shiu. Nga një vend parkimi, kjo godinë po i nënshtrohet rihetëzimit për ta kthyer atë në një skenë arti. Këto janë pamjet që vinë nga brenda teatrit më të ri në kryeqytet. Në një postim në rrjetin social Facebook, kryeministri Edi Rama ka përcjell momente nga transformimi i godinës. Rënojat e një ndërtese të harruar për dekada të tëra o transformuan çdo ditë në një hapësirë europiane, shkruan kreu i qeverisë. Edhe pse ende një kantier ndërtimi, në të ka nisur të mbahen eventet artistike. E para që çeli dyert e teatrit Turbina ishte Bienale e Mesdheut, Mediterane 18, e më pas Sadik Spahia me skulpturat e tij. Teatri i ri është duke u ndërtuar te kish laboratori hidroteknik përballë gjimnazit Petronini Luarasi. Ai do të jetë jo vetëm shtëpia e teatrit kombëtar, por edhe artistëve të operas dhe baletit. Armand Duka zgjidhet për të 5ën herë radhas si presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit. Rivali i tij Bashkim Fino akuza për parregullsi betejë në gjykatë. Gjykata e krimeve të rënda në Lëmburg ish zyrtarët e lartë të drejtorisë së rrugëve akuzojnë për abuzime me tendrat e autostradës Tiranë-Elbasan. Qeveria miraton vetingun në radhët e policisë, rreth 13.000 efektiv do të verifikohen për pastërtinë e figurës, Ministria e Brendshme jashtë procesit. Policia italiane sekuestron 800 kg hashar që vinte nga Shqipëria. 15 persona arrestohen gjatë operacionit droga shpërndaj në Itali me kamion. Një shoqat gjermane kërkon nga qeveria të mos lejojë ndërtimin e aeroportit të Vlorës në zonën e Akërnisë. Ekspertët shpjegojnë se projekti nuk e dëmton mjedisin. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin informativ të orës 15. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë, klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajmë këtu, mirupafshim.